nderuar shikues, vazhdojmë tutje me pjesën e dytë të emisionit Imazhi. Ju sjellim kronika dhe mysafir në studio. Sot Forca e Sigurisë të Kosovës organizoi garën ndërkombëtare Ushtarët më të mirë për vitin 2018 me një ceremoni zyrtare. Të ftuar në studio për të diskutuar për këtë temë kam Lori Kramajn, ushtarin të përzgjedhur ushtari më i miri Forcës së Sigurisë të Kosovës për vitin 2018. Mirë se erdhët. Mirë se faleminderit për ftesën. Dhe po ashtu zotri Jurin nga ushtar nga ushtria e Belgjikës. Welcome. Hello. Kjo garë tashmë tradicionale e Forcës së Sigurisë të Kosovës u mbajt sot në kazermën Adem Jashari. Na tregoni si shkoi gara për përzgjedhjen e ushtarëve më të mirë për vitin 2018. Fillimisht më lejoni t'ju falenderoj për ftesën. Kjo garë për ushtarin më të mirë vitit 2018 ka vazhduar qysh para 5 viteve, që çdo vit tashmë është tradicionale. Kulmin e saj ka arritur në vitin 2017 kur Forca e Sigurisë së Kosovës ka arritur që në kuadër të pjesëtarëve të Fsk-Së të ketë edhe forcat aleate ndërkombëtare që në vitin e kaluar kanë marrë pjesë në numër më i vogël, ndërsa në këtë vit kemi pasur afërsisht 8 shtete me gjithsej 17 përfaqësues ndërkombëtar, ku ishin pjesëmarrës në të gjitha disiplinat dhe në garë së bashku me ne. Si që thatë edhe ju, këtë vit është zgjeruar gara me pjesëmarrës të rajonit dhe tutje, dhe në studio kemi zotri Jurin, pjesëmarrës në këtë garë. Na tregoni fillimisht përshtypjet tuaja nga gara e sotme. The activities from today. Aktivitetet e sotme. The graduation. Se diplomimi. Excited with my isha shumë i gëzuar që isha pjesë e kësaj ngjarje ndërkombëtare. I'm pretty pleased to go home with that. Dhe jam shumë i lumtur që të kthehem në shtëpi me këtë shpërblim. Fillimisht, si jeni përzgjedhur, Lorik, fakt si ka përzgjedhur Forca e Sigurisë të Kosovës pjesëmarrësit për këtë garë? Keni pas para përgatitje për të qenë pjesë e garës? E përmena dhe më herët, do të vitet më hershme ishte ndoshta përzgjedhja më e lehtë para sy se nuk është vlerësuar aq shumë sa duhet. Kjo garë mirë po çdo vit është duke u zhvilluar dhe duke marrë një epitet më të lartë, duke ngritur konkurrencën, motivimin, sfidat, gjithashtu edhe garat. Fillimisht përzgjedhja realizohet nëpërmes batalioneve, kompanive, batalioneve ku përzgjedhen nga 3 apo 4 pjesëtarët prej batalioneve. Atëherë nga të gjitha batalionet vinë pjesëtarët më të mirë dhe që do të garojnë për 2 ditë rresht në një garë ku është një garë me të vërtetë pa kompromis, ku secili është më i mirë se tjetri, janë detajet ato që e bojnë me të mirën, kështu që është me të vërtetë është një fat i madh fillimisht të jesh në mesin e 22 pjesëtarëve më të mirë, pastaj të jesh më i miri prej më të mirëve, është me të vërtetë privilegj dhe krenari. Ndërsa Juri, si jeni përzgjedhur ju nga ushtria juaj për ta përfaqësuar ushtrinë e Belgjikës në garën që FSK ka organizuar në Kosovë? Ne është dashur të dalim vullnetar për të marrë pjesë në këtë garë dhe kemi qenë më së të lumtur me ushtarët tjerë që të marrin pjesë në këtë garë. Ju thatë që është motivuese për të qenë pjesë në mesin e disa kolegëve tuaj dhe thatë që ju motivon në vazhdimsi. Çfarë ka ndryshuar këtë vit nga vitet e kaluara? Në cilat aktivitete keni garuar? Do shta mund na i specifikoni. Do thotë kisha dashur të filloj qysh në ditën e diell, do thotë kanë përfaqësuesit ndërkombëtar janë akomoduar në Ferizajn. Aty pastaj kemi vazhduar të hënën ku është bërë briefingu fillestar nga instruktorët në aspektin teorik dhe praktik për të gjitha disiplinat.
Fillimisht realizohet testi fizik, ku është standard i NATO-s, që do të pumpa apo përkulje ngritje, barkore apo përkulje e barkut dhe vrapimi 3200 metra. Kjo është fillimi i testit, ku është demonstruar fillimisht në ditën e parë nga forma teorike dhe praktike nga instruktorët. Pastaj duke vazhduar me navigimin në ditën, ku do të kesh aftësi fizike, psiqike, mendore, teorike për të përballuar për arsye se distanca do të jesh i mirë të orientohesh me navigim ditën dhe sigurisht do të kesh një përgatitje të mirë fizike për arsye se do të besoj që do të kalosh një distancë prej 10 kilometra ndoshta që të vish i pari. Pastaj këtë e bën edhe më të rënd kur e din që 22 garus nga Fsk-Së dhe ishin 17 garus nga ndërkombëtarët që secili dëshiron të vijë i pari dhe secili është më ekspert se tjetri. Këto e bën edhe më sfiduese. Pastaj është treguar forma për qitje me armë, që edhe ato është nevojitet një përgatitje e lartë fizike, mendore dhe një prezitet i lartë. Natën është navigimi i natës që neve na jep një hori të mjaftueshme edhe një garë të mjaft sfiduese se si të gjindemi dhe të navigojmë natën. Gjithashtu është një garë fizike ku do të kalosh afërsisht 10 kilometra vrapim me intensitet lartë për arsye se jemi në një garë shumë të rreptë. Duke vazhduar me njëherë të nesrit, për neve shqiptarë ka qenë Forca e Sigurisë Kosovës testi me shkrim, ku kemi pasur një hori të përgjithshme, ndërsa për ndërkombëtarë në këtë aspekt nuk kanë qenë të përfshirë për arsye se nuk kanë ndodhur dorasakun edhe nuk punojnë me një doktrinë të njëjtë. Dhe pas saj janë grup aktiviteteve, me njëherë pas testit me shkrim është grup aktiviteteve prej 5 aktiviteteve ku fillohet fillimisht me poligonin me pengesa, ku është poligon ushtarak që do të kaluar, duke vazhduar te hudhja e granatës, ku sigurisht aty kërkohet prezitet që edhe pse je i lodhur në atë presion do të kesh koncentrimin dhe prezitetin e madh që të reagosh edhe të qellosh cakun, duke vazhduar te ndihma e parë, të japësh ndihmën e parë dhe që skenohet nga instruktorët një rast se çfarë lëndimi ka viktima. Nga aty kalon në një distancë tjetër ku duhet ta kalosh një pengesë e rrezikshme dhe përfundimisht është pika e fundit ku do të shikosh dhe të observosh nga pika e fundit me durbi. Dhe pas gjithë kësaj aktiviteti që mund të jenë ndoshta 6 km, 7 km distancë që do të vraposh nga një distancë në tjetrën, është ushqimi dhe mbas saj është momenti vendimtar më sfidues ku është marshimi, ndoshta nuk do t'i thoj marshim, është vrapim dhe marshim për arsye se është pesha 10 kg me gjitha pajisjet e nevojshme ushtarake, me armë, me helmet, jelek, me gjitha pajisjet që gjithë pjesëtarët do të garojnë për të dalë më i miri. Sigurisht këto pikë të gjitha grumbullohen nga instruktorët dhe nga stafi përgjegjës dhe për të dalur më i miri prej më të mirëve në Fsk edhe më i miri prej më të mirëve nga ndërkombëtarët. Zotri Juri, në vendin tuaj sigurisht organizohen gara të tilla, mirëpo a mund na tregoni përshtypjen tuaj si garues në Kosovë, çfarë përshtypje keni për ushtarët e Forcës së Sigurisë së Kosovës dhe aktivitetet të cilat u organizuan në kuadër të kësaj gare? Ne kemi gara të ngjashme edhe në Belgjik, si gara ushtarake dhe unë kam patur idenë se si do të duke kjo garë, ishte mjaft mirë organizuar, shumë mirë organizuar, duke përfshirë shumë gjëra, si në çdo aktivitet të ngjashëm, garë të ngjashme në Belgjik dhe botë. Do t'jetë Forca e Sigurisë së Kosovës e ftuar në vendin tuaj në garat e tilla? Nuk mund të përgjigjem të, sepse nuk kam informata për këtë. Për të ftuar antarët e Fsk-Së në Belgjik, nga ana ime do të ishte shumë në rregull, por nuk është vendimi që më takon mua. Lurik, të fituesit në këtë rast, fitues i cili jeni ju, dini
nga kjo garë do të merrni pjesë si i përzgjedhur ndoshta në gara të tilla për të treguar shkatësitë ushtarake të Fsk-Së? Po, sigurisht, tani si të përzgjedhurit më të mirë në këtë garë, fillimisht kjo është një ëndër që fillimisht unë mendoj që duhet ta fitosh 2 herë këtë garë. Fillimisht dikush ndoshta mendon si 2 herë, ndoshta 2 vjet rrozi, mirë po unë tham që fillimisht do ta fitosh në mendje, pastaj ta realizosh në praktikë, për arsye se me të vërtetë kërkon një mund, edhe sigurisht që do të marrim pjesë edhe në gara ndërkombëtare, ku jemi të ftuar në Iowa në këtë vit që të jemi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të marrim pjesë. Gjithashtu përfaqësues të vendeve dyta, treta, vendi i tretë do të marrë pjesë në Kroaci, që ka fituar do të privilegjin të jetë në një garë në Kroaci, ku do të jetë një garë mjaft sfiduese edhe për kolegun tim, kështu që vetëm i dëshiroj fat dhe çdo herë këto vende do të janë përfaqësohemi edhe në Kosovë në garat ku i mbajmë ndërkombëtarët edhe jashtë vendit. Mundësi e mirë për të shoqëruar ndoshta edhe me ushtarët e ushtrive që ishin pjesë e kësaj gare, për të njohur edhe me kulturën? Ishte një mundësi shumë e mirë nga organizatorët, ishte planifikuar gjithçka në detaje, për arsye se në këtë rastin të tregoj si ka rrjedhur, të dilën është bërë akomodimi ditën e hënë, kemi pasur prezantimin që vetëm e tregova, prezantimin teorik dhe praktik. Pastaj dita e martë ka qenë vetëm ditë kulturore, informuese, ku kemi vizituar do të vendet kulturore në Prishtinë dhe në Prizren. Edhe në atë kemi pasur edhe mundësinë që të njohim njëri tjetrin, të shkëmbejmë informacionet, do të tregojmë për historinë tonë, do të për varësisht të lavdishme të fundit, mirë po, edhe të shkëmbejmë informacione tjera për kulturat e tyre, për garat se si organizojnë ata dhe të kemi një bashkëpunim më të mirë edhe në të ardhmen, pse jo, si që përmend edhe jo, kur na ftojnë në Belgjik apo Norvegji apo në Amerikë apo kudo tjetër, do të takohemi prapë. Kështu që këto gara, këto trajnime neve na fuqizojnë shumë më shumë dhe na afrojnë që të dimë të punojmë me të njëjtin standard, për arsye se nganjëherë edhe pse flasim gjuhën e njëjtë, ndoshta nëse nuk bashkëpunojmë nuk mund ta dimë se çfarë standardi punojmë, kështu që këtë aspekt këta e kuptojnë doktrinën tonë, na gjithashtu e kuptojmë doktrinën e tyre dhe mund të shohim se bashkëpunimi është relevant që mund të jetë i prekshëm. Ndoshta mund të na tregoni pak zotri Juri gjatë aktiviteteve që keni zhvilluar këto ditë, jeni njohur edhe me kulturën e vendit tonë. Ju ka lënë përshtypje diçka? Yes, the second day we were Ditën here, e we went on a dytë cultural day and we ishim went to visit shkuam some ta villages vizitojmë in, I know it's Prizren. disa vende në We went to Prizren, disa fshatra, visited it. And it was dhe pretty nice ishte and we mjaft get bukur a nice impression dhe of the culture of kemi Kosovo. patur shumë përshtypje të mira për Kosovën. Shumë mirë, atëherë Lorik për të zgjedhur ushtari më i mirë i vitit, do të thotë ushtari i Forcës së Sigurisë së Kosovës për vitin 2018, është kënaqësi, natyrisht edhe privilegj, do t'i bartni shkatësitë tuaja te kolegët tuaj? Sigurisht. Dhe njohurit? Sigurisht është një ëndër që nuk duhet të ndëruar, por duhet punuar për atë ëndër, për arsye se më shumë se 100 pjesëtarë ndoshta të Fsk-Së kanë atë ëndër të jenë pjesëtarë më të mirë të Fsk-Së, mirë po jo të gjithë e kanë në rasti fillimisht të jenë pjesë e saj. Kështu që përvojat është çdo herë unë si një nën oficer tani mundohem që t'i jap informacionet e mia ato që i kam dhe të punoj me ekipet e mia dhe sigurisht që edhe në të ardhmen edhe me pjesëtarët e mi do të punoj shumë afër që t'i zhvillojmë, t'i mirëmbajmë pikat e forta që i kemi dhe t'i përmirësojmë dobësitë, për arsye se nuk jemi perfekt, do t'i përmirësojmë dobësitë edhe në të ardhmen. Dhe gara përfundimi, do të thotë zyrtarisht është mbajtur sot, nuk kemi informaciona ka pas garuese gra të Fsk-Së në këto gara. Duke pasur parasysh se është një garë mjaft sfiduese, do të organizatorët
niveli komandues dhe udhëhes e kanë planifikuar që të ketë garë para 2 vite, unë isha pjesëmarrës në këtë garë, ku fatkeqësisht nuk isha fitues në atë garë, mirë po ishte një garuese femër. Në këtë herë nuk ishte garuese femra, mirë po është standardi dhe është do thotë mundësia që edhe femrat të aplikojnë dhe të marrin pjesë në këtë garë. Është e hapur edhe për pjesëtarët e tjerë të Fsk-Së. Zotri Juri, nga përvoja që kishit kësaj here në Kosovë me këtë garë, nga këto aktivitete që u zhvilluan, ju ka lënë bresa që nëse do të keni mundësinë edhe herave tjera ta përfaqësoni ushtrinë tuaj në Kosovë? Jam shumë i lumtur që kam patur mundësi ta përfaqësoj shtetin tim në Kosovë, sepse e kam përshtypjen se kjo është një garë shumë e rëndësishme në Kosovë dhe jam shumë i lumtur që kam qenë pjesë e saj. Sigurisht dhe ne si popullsi të cilët kemi natyrisht respekt për forcën e sigurisë tonë, jemi shumë krenar për organizime të tilla, por me që kemi në studio Lorik, do doja të flasim pak se si është aktiviteti i një ushtari në Fsk. Do shta mund të na tregoni pak se si nis një ditë juaja. Po, sigurisht. Zakonisht, ne si pjesëtarët të Fsk-Së kemi një orar të rregullt, që ku dita fillon në ora 8 e mëngjesit dhe mbaron do të punën e mbarojmë në ora 4. Thuhet që njërasisht thuhet që puna në Fsk dhe në ushtri nuk është një punë, më shumë për atë tjerët dhe që është shërbim, parasysh se jemi gjithmonë në shërbim të vendit, edhe pse kemi orarin, atëherë çdo herë jemi 24 orë të gatshëm që të kontribuojmë dhe të dalim ndihmë qytetarëve tonë. Në një ditë e zakonshme fillon në ora 8, ku bëhet fillimisht inspektimi i mëngjesit dhe në ora 8:30 vazhdon po mendoj për njësinë time dhe për grupin tim që unë punoj, vazhdon testi përgatitjes fizike, ku e kemi 1 orë e gjys përgatitje fizike, që është varet prej nivelit dhe intensitetit se me çfarë grupi stërvit. Ka grup që është nivelin shumë të lartë dhe intensiteti është shumë më i lartë dhe trajnimi është shumë më i rëndë. Ka grup që intensiteti është shumë më i ulët. Pastaj është dreka. Pas drekës mund të kemi ligjërata, topografi, disiplina ushtarake, gjujtje me arma, po varësisht në cilën fazë të trajnimeve jemi. Po nuk do të thotë që kjo është e njëjta për gjithë pjesëtarët e Fsk-Së, parasysh se varësisht nga sektori dhe nga pozicioni se a punojnë në brigadë apo në logjistikë apo në bataljon të reagimit shpejta, do të është puna, do të nuk është jo të gjithë pjesëtarët e bëjnë tjetër punë, parasysh se stafi komandues, planifikues kanë obligime tjera, ne stafi zbatues kemi obligime tjera, kështu që një ditë e imja zakonshme është në këtë formë. Atëherë mos të lëm pa përmendur, ndoshta i kemi emrat e fituesve të tjerë, apo ndoshta edhe vendeve që i kanë përfaqësuar? Po, këtë garë vendin e tretë ishte nga Forca e Sigurisë Kosovës, ishte Egzon Jashari, që ishte nga Komanda e Forcave Toksore këtu në Prishtinë. Vendin e dytë ishte Berat Babaj, vjen nga Batalioni i dytë i Stog, edhe vendin e parë që isha unë. Ndërsa nga vendet mike, parasysh se përzgjedhen, e përmend edhe më herët, përzgjedhen 3 vendet e para nga kosovarët dhe 3 vendet e para nga ndërkombëtarët, ku edhe ato ishte një garë mjaft e fortë. Vendin e parë ishte Landi nga Shqipëria, që zuri vendin e parë, mirë po fatkeqësisht nuk mund të qenë prezent për arsye subjektive. Vendin e dytë ishte Juri nga Belgjika, edhe vendin e tretë ishte një pjesëmarrës shumë i mirë nga Kanada. Unë ju falenderoj shumë që ishit në emisionin Imazhi sot. Faleminderit Juri që gjetët edhe kohën tuaj për të qenë prezent këtu dhe për të na treguar përshtypjet tuaja. Faleminderit edhe juve Lorik, sigurisht urime për çmimet e fituara dhe suksese tutje. Faleminderit shumë, kënaqësia ishte jone.
Rotary Club Prishtina Newborn bashk me rotarianët nga Elbasani kanë dhuruar disa libra në repartin e pediatrisë në qendrën universitare të Kosovës. Ndihmë kjo e cila u mirëprit nga stafi aty.